Falënderimi i takon Allahu dhul Gjelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din të këtërtin ditën e gjikimit. Sot inshallah do të folmi për disa farze të cilët janë mrena në namaz, edhe për disa të cilët janë parakusht për me hinë në namaz. Kur thojmë fjalën farz, kemi për qëllim një vepër të cilën Allahu dhul Gjelal e ka urdhëruar apo e ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse e kryen, e ka shpërblimin, por nëse nuk e kryen, e ka dënimin. Farzet e namazit janë dy lloj. I kanë dhënë dietar të thotë në dy grupe. Disa do thotë janë farze para namazit, të cilat dhe thot i thojnë si shuruti salat, që ka i kam përmend dhe thot për para, apo shqip me dasht me përkëthy, dhe thot si kushtet e namazet, i cili kusht anë gjdo gjon, i cili lidhet me punën e namazit, edhe vazhdojnë të këtë e të sa mështë kryhët dhe thot namazit. Si për shemëll, abdesti, si për shembull kthimja ka kibla, si për shembull vakti e kështu me radhë. Ndërsa disa prej shorteve apo më mirë me thonë prej erkanëve, prej shtyllave të namazit, janë mrena në namaz. E sot inshallah do të folmi pak më tepër lidhje me çdo kushte apo me çdo shurute të cilat janë para se me hinë namaz. Shorti i parë apo shorti kryesor do thot për me hinë namaz, çka ishte? Ishte do thot pastërtia. Do thot më konën paçt. Mos më konën do thot gjunup ose mos më konën do thot pa abdest. Masën e dyta çka është? Do thot edhe teshat me i pasën do thot të pastërta. Po masën e treta çka është? Çka hinë këtë kusht njëjtin, dhe thot veni ku falimi, dhe thot mukonën i pastë. Dhe thot trupi mas pali her, po tesha s'dyti her, po veni ku falimi s'treti her, dhe thot mukonën të pastë ta. Krejt këto dhe thot hinë në kushtin e pastërtis. Prej ku miret kjo? Kjo miret prej hadithit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për thot: La tukbelu salatu ahadikum idha ahdethe hatta yatawadda. Thot nuk pranohet namazi i kërkujna nëse e prish të këtër të samës në rabdes. Qëka dhe me thonë? Dhe thot kusht apo shart për mukonën namazi taman ashtë abdesi. Abdes nuk i e, dhe thot namazi nuk logaritet taman. Për ata syje në kohën e Omerit radiallahu anhu, pas ka ndodhë njëherë një problem, që njoni pas ka dalë me i falën gjematin, ako a konë gjunup, ka harru gjunaj që ka pas do thot punë me shoqën e vete, edhe qashtu do thot del, edhe i falë. Masi i falë, jumteket do thot kjo punë, edhe e vetin Omerin radiallahu anhu, thot qka me bon, thot leta përsërit namazin aj, edhe leta përsërit edhe gjematin. Kjo dhe thët ashtë fetfa e kujna, fetfa e sahabeve, apo fetfa e Omerit radiallahu anhu, se na në fillim, kur patëm ka dzu për kushtet të cilat dhe thët i praktikon me zhebi hanefije, si dhe mos e bu hanifja, thamë që mbështetit në fjallët e Allahot, në fjallët e pejgamberit, në fjallët e sahabeve, e masanena, henez, mbështetit dhe thët në mendimin e vet, apo në kjas. Se shumë njerëzi akuzojnë për shemë shpesher e bu hanifën që mbështetit dhe thët të puna e kjas. A si dhe mos të ibadetit, të ibadetet, dhe thot, ka qefë që gjithmonë me mbështet në fjallë të Allahut pejgamberit, edhe në fjallë të shokve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur çka është, dhe thot, kjo mesele. Ashtu që, dhe thot, edhe gjunubllëki, po edhe prishje abdestit, janë gjonat të cilat lidhen me këtë kusht, me pastërtinë. Ndërsa për kushtin e parë, pejgamberit çka thot, thot që nuk pranohet, dhe thot, namazi asnjonit, tek të erti sa mos merr abdest. Kur të merë abdes dhe të pranohet namazin. Ndërsa në një hadith tjetër të
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilën po e bën rivayet Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, thot: "Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatawadda لكل الصلاه." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot marka abdes për secili namaz, "wa kunna nusalli as-salawat bi wudu'in wahid", ndërsa na thot i falshëm namazet me një abdest. E thot marke një abdest e falke drekën, me qatë njëtin abdest i këndijin, me qatë njëtin abdest akshomin, me qatë njëtin abdest jacijin. Dhe thot me një abdest kanë falen shumë vakte. A pejgamberi dhe thot përse si në namar thot marke abdest. Ndërsa në një hadith tjetër prej Nafi, en Abdullah ibn Omar kane idha ra'afa in sarafa fe të wadda thumë rëgja fe bena velem jetë kellem. Për këtë nafijun, pa të më spjegu, dhe thotë në fillim, thamë që anëkhonë në shërtori kujna, i Abdullah ibn Omerit, radiallahu anhu, djalit Omerit, radiallahu anhu, thotë, Abdullah ibn Omerit ka dhe njëherë kuri rrëdhë ke huna, që ka dhe më thonë i rrëdhë ke huna, i qitë ke gjakë, se në atë vakt nuk ka pasu kësot, me ta modë dikush për tisak, ne me mërë ti hapa për tisake, me nejtë rahat. Po gjënohat dhe thotë, i ka hi për tisake dhe, pi një metit, Allahu dhu gjelalë, që ka i ka bon, dhe thotë për njerion, që në hun, kokan ato damart matë të hol, e për që ati po shpërthejka që për më të rujtën truni. E kër i ka ndodhë dhe njëherë, dhe thotë që mi shpërthije, dhe thotë hun a gjak, të konë namaz, që ka bon, redhja e hunës, apo redhja e gjakë për hunës, në aspjegum, dhe thotë se e prish namazin. E kër prish, prishet, dhe thotë abdesti. E këti, kër i ka prish abdesti, që ka bon, ka dalë për namazin. Ka shku, ka mor abdes, edhe s'ka fol me kërkan, edhe e ka vazhdu namazin qatë ven. A i kemi qartë, dhe thot e ka vazhdu namazit në qatë vend. Edhe piksajnë, dhe thot, si vepër e shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shifët, dhe thot, se prishja e abdestit, dhe thot, e prish namazin. Deshke ajo, para se me hije namaz, deshke ajo mrejna namaz. Dhe thot, ki shartë i parë, kushtë i parë. Për më konë namazit të aman, shka koka? Më konë, dhe thot, ne të pastërt. Më konë të pastër, dhe thot, me trup, më konë të pastër me tesha, më konë të pastër me venin, dhe thot, ku falmi. A e kemi qarë, tele që tu, këtë meseli. Pa marë parasysh, dhe thot, e prishme, ashtë për para, apo për mas, nëse nuk je i pastër, dhe thot, nuk ka namaz. Dërsa për punën e teshave, Allahu dhu gjelar në Kur'an, që ka thot, wa thia beke fetah hirë, edhe teshat e tuaja pastroj. Dhe thot ajet kuranor në surën Mudathir, ajeti numër 4, kur Allahu dhul gjelal e qënë Gjibrilin a.s. edhe thot për pejgamberi sallallahu a.s. ja i juhel Mudathir, kum fe endhir, wa rabbeke fe kebbir, wa thijabeke fe tahir, ajeti 4. Shka i thot o ti cili jem lu, se pejgamberi sallallahu a.s. kur jarë s'pari herë Gjibrili, i hinën ethet, edhe kur i hinën që ato ethe, shkoj të shpia dhe umlu, prej frigës, qka pa dhe të qfarë madhënijet madhe Allahu dhul gjelal i shfaqe atina, e atërja që e apet, Gjibrilin i tha, o ti i mlu, ja ju el Mudathir, kum fe endir, qu edhe thiri poplin tanë, wa rabbe ke fe kebir, Allahum tanë për mene, wa thijabe ke fe tahir, edhe teshat e tua pastroj. Qysh mi pastru? Dhe thot me i pastruje me uj prej qkahit pipa pastrtive. Pse? Se namazi nuk pranohet nëse teshat nuk janë të pastërta. Dhe thot, namazi nuk pranohet nëse teshat nuk janë të pastërta. Pra të sfije, tregohet se njëherë Aisha radiallahu anha, përmi teshat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa qëllim pas ka vënë diçka prej teshave të veta të cilat kogan konën të zhytëra me gjakë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur del, i merë ato teshat e veta, ama ju pas kanë përlypi gjakit edhe hungjët me gjlis. Kur hungjët me gjlis, njën i pishovër për Amiri sallallahu aleyhi sallam, i thot, oj dashmi Zotit, i pas këteshat me gjak. Atërë për Amiri hek, dhe thot atë, gjubën që ka i ka pasën, edhe e për thot, qoni, leçkoj, leta lojnë, edhe leta thojnë, e leta ma binë. Për kësajnë, dhe thot, argumentohet qka, se gjaki, dhe thot, ashtë pisenjeve të papasta. E nëse gjaki do thot bjen në teshën e muslimanit, ajo tesh do thot duhet me ula. Do thot duhet me ula, e masane do thot ki drejt me qatë tesh me bojë namaz, apo me bojë ibadet. Po ashtu do thot, kësiloj hadithe, kemi shumëta,
sidomos gjatjetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat do thot argumentojnë se petki si petk, tesha si tesh, do të duhet më thonë e pastë që namazi me u bë kabull apo me u pranu. Tha mas për herë trupi, po masën e tesha, po masën e çka, edhe vendi do thot ku falemi, duhet do thot më u konën i pastër. Cila është ajo? Allahu dhul gjelal në Kur'an po thot wa tahhir bejtie lit taifin wal qaimin wal rukai sujud. Thot e ki për obligim, ha? E ki për obligim me pastrue shtëpien e Allahu dhul gjelal, me bo pas kanë dhe thot qabën. Për ka? Për ata të cilët bojnë tavaf, për ata të cilët nejnë kiam, edhe për ata të cilët bojnë ruku, edhe për ata të cilët bojnë sejtë. Dhe thot tavafi po deshka mu bo në një vend të pastër. Ndërsa qabja, para se marët Resulullah sallallahu alaihi wasallam në ta, a kone pa pastër, për ata syrë se që ati kanë preje, qka? I kanë preje dhe thot ato kurbanat për yjet e vete. E kur kanë prej dhe thot kurbana për ydhnat e vete, dhe thot e gjaki ka redha tje dhe ardhbon dhe thot veni i papastër. Edhe papastër ti tjera, si kur shkanë të alkoholit edhe gjana tjera, të cilat dhe thot i kanë përdorën më shrik, Allahu dhul gjelal e ka urdhnue që me bon pasht venin në të cilin dhe thot bohët tavaf, vendin në të cilin dhe thot nehet në kiam, vendin në të cilin dhe bohët ruku, edhe vendin në të cilin dhe thot bohët dhe thot seshve. Ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kallëzuar se edhe me cilat pjesë trupit me bën sejdë. Edhe çato pjesë të trupit do thot kur bin tok, do thot çaj vend do thot do të mkon i past. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam umirtu jam urdhnu an asjuda ala sab'ati a'dhamin. Thot jam urdhnuar që me bën sejdë me 7 pjesë trupit. Masë çka? Ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ballin duke e prekë edhe hunën. Do thot balli dhe huna janë një. Masani çka? Jedej, do thot dy shuplakat e durrëve. Masani çka? Rijlej, do thot dy gojt. Masani çka? Atraful khademein, edhe qoshet e këmbëve, ka për qëllim do thot gishtat. Do thot këmbë, gojt, shuplakat e durrëve, balli me gjithë hunën janë shtatë. Wala nakthifu thiyab wala sha'r. Do thot këto gjona të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmendën në këtë hadith, kur ti bin Allahu dhul jilal në sejdë, do thot duhet mira në vendin ku është i pastër. Do thot duhet të mfali pastër. E masi e kuptuam do thot punën e pastërtisë, atëherë kalojla në një kusht tjetër apo në një farz tjetër i cili është farz për muslimonin para se me hinë namaz. Cila është ajo? I thojnë setrul aura. Setrul aura, çka është? Do thotë me mlue trupin. Trupin apo culakin tan apo mishin tan. Çashtu që shka urdhënu Allahu dhul gjelal në Kur'an, edhe çashtu që shna ka mësua pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Allahu në Kur'an për thotë ja bëni Adem, o të bitë Ademit, khudu zinetekum, mërni dhe thot zinetin, apo teshat e juaja, inde kulli mesgjit, për shkollin dhe thot në gjami. Tefsir dhe thot, ulemoja këtë aja që shë kanë bo, e kanë bo në tefsir duke thona buton se do të me morë tesha të cilat e mlojnë avretin e insonit. Ose e kanë shpjegu këtë ajet me një ajet tjetër në Kur'an, në të cilën Allahu dhul gjelal për thot wala yubdina zinatahun, edhe mos t'i shfaqin dhe thot pjesët e turpshme të tinve illa ma dhahara minha, me përjashtim prej asajna dhe thot çka shifet. Pra ta syje pra kjo ajet edhe ajetet tjera të cilat dhe thot flasin për sëtrul aura, djetarët islam dhe thot i kanë shoshitën këto, edhe hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe na kanë pruën dhe thot me disa regla tjera. Cilat janë ata? Thot se njëher Esma pas ka ardhën të kushte Aisha radiallahu anha. E Esma kushe akon baldeske e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gruaj qika e Abu Bekrit
dhe thot e vogla, e ka pasim esma. A e madhja, dhe thot e ka pas ajshe. E ajshe a konën, gruja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur ka ardhëm kjo të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi ka thonë ajshes, oj ajshe, duhesh mi thonë motrës tone, se qikat e vogla kur t'hin bilik, dhe thot qikat e vogla kur t'hin bilik, duhet me pas lumë ketë trupin, me preashtim ftyrës edhe durve, ja ka përmenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumë plakat e durve. Ashtu që dietarët islam pi këtij hadithi dhe pi haditheve tjera thonë se avreti i gruis ko ka ketë trupi i sajna, dhe thot ketë trupi i sajna, dhe thot ko ka avret. Ndërsa për të burrat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shpjeguar, ka thonë me konë se e keni tani çole, e keni do thot ndalume me shique, do thot pin kthiz e tek tërti ngum. Dhe thot për të burra, dhe thot avreti koka pikuhit, pi të këtiza, të këtërtit e guni, ndërsa për grad, avreti dhe thot keka ketë komplet. Por, djetartë islam, duke analizuë fjallët e Allahot edhe fjallët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ndërta, është një imam i madh, i cili ka pasin në Kurtubi, i thot, Kale ibn Huwejz, en mendad min ulema ina, inel mërëte idha kjanet gjemileten, thot nëse gruja është e heshme ve khafifu min vajhiha, edhe ka thot bukuri në ftyrën e sajna, ve kefejha, edhe ka thot bukuri në durët e sajna, fe alejha sitru dhalik, e sajna është me mlu dhe thot edhe ftyrën edhe durët. Dhe thot me konë se gruja dhe thot është e heshme apo ka bukuri në ta, atër dhe thot dohet me mlu edhe ftyrën, dhe thot dohet me mlu edhe durët. Wa in kanet ajuzen, e nëse ashtë plak, e u mukabbahëten, apo nuk ka bukurit dhe thotë ftyrë, gjazë e në tekshif veqheha vë kefejha, ju lejohet asajna me shpalu e qka ftyrën e sajna edhe durët e sajna. Kjo ashtë fetfa e kujna, fetfa e djetarëve të mezhebit hanefi, të cilët dhe thotë kanë folë për avretin e grujës, e sidomos nëse gruja dhe thot ashtë e heshme, e kanë potencu. Dhe thot e kanë potencu edhe kanë thonë, dhe thot se ulemate mezhebit tonë kanë thonë që gruja nëse ashtë e bukre dhe heshme, e ka për obligim që me mlua dhe ftyren, me mlua dhe durët e sajna, për çka? Për atë arsye se ashtë fitne, edhe kur bëhet fitne, atër dhe thot duhet ajo me umblu. Pashtu, dhe thot, e kanë vetën Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se çka duhet do thot me pasën gruaja kur të falet. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duhet do thot me mlu këtë trupin e sajna. Do thot duhet me mlu këtë trupin e sajna. Çashtu çish ka ardhur do thot pejgamberi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ata do thot kur ishin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do thot edhe në tavaf tukon, edhe në tavaf tukon me konçi kishte burra e mlojshin ftyrën, po me konçi nuk ka burra e shplojshin do thot ftyrën. Pse? Se tavafi është një lloj namazi. Me përshtim çka në tavaf atë përmend që ki drejt me folën, po me fol do thot fjalë të cilat do thot janë të pëlqyeshme të mira, jo me fol fjalë dunjoje apo fjalë me të cilat i dhënohet Allahu dhul xhelal. Dhe thot, kjo edhe shumë regla tjera të cilat dhe thot janë përmend të gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vazhdojnë njësoj për gratë e muslimanve se si duhet me qenë dhe thot të mbuluara në namazet e tinde. Mas kësajna dhe thot si kusht i namazit qka ashtë, ashtë dhe thot një jeti. Pse? Se pa një jetë dhe thot nuk ka namaz, dhe thot duhet më konë i pastër, dhe thot masit bëhesh dhe thot i pastër, duhet më konë dhe thot i mlum, masit jesh i mlum, atër dhe thot duhet më bëhe një jetë. Se cila vepër, se cila punë, pranohet Allah dhe gjelën në bas një jetit tonë. Nëse e kina një jetin për Allah, ajo vepër metë për Allah, por nëse e kina një jetin për da një kanë tjetër, atër dhe thot të Allah i s'kina shkalipta. Për këtë qështje dhe thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend në hadithin e tina ku thot innamal a'malu binniyat, se cila vepër do të shpërblehet sipas niyetit të cilën na e kena. Apo Allahu dhul jalal ka urdhëruar në Kur'an dhe ka thonë wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din,
Ato dhe thot urdhnun që Allahu dhul gjelal me i bojë ibadet. Edhe qka? Dhe thot qatë ibadet me bojë për Allah, jo për danikan, për danikan tjetër. Për këtë qështje pra, puna një jetit ashtë një qështje diskutabile, sidomos dhe thot me zhebin hanefi, se një jeti a mjafton më konë vetëm se me zemër, apo qatë një jet dhe thot duhet dhe thot me shqiptu na edhe me gojë. Për këtë qështje pra, dhe thot ajo qka lipët të muslimoni, është ajo qka gjindët mrejna në zemër. Ndërsa qëta qka e ki mrejna në zemër, nëse e shqipton, dhe thot edhe me gojë, thot që ke bon një vepër të mirë, apo e ke bon, dhe thot, një prej mubaheve të namazit, për të cilën, dhe thot, do të folmi ma vojë. Mas një jetit, qka kemi? Mas një jetit, dhe thot, e kemi istikbalul kible, dhe thot, e kemi për obligim që në namazet e tona me u drejtue ka kibla. E qysha kibla, te kanë shkibla, dhe thot, pa të fol në një dersi që cilë dhe thot, akonëm special për kiblen, se qysh duhet me gjetë dhe kura është bon farze dhe nëse dhe thot, ki raste shka smullë shme u këthi ka kibla, shka hukmi sajna dhe kështu, me rrë, por si shartë, si kusht, dhe thot, ashtë këthimi dhe thot, ka kibla, pëse se Allahu dhe gjelar në Kur'an për thot, fawallu wujuhakum shatarën mesjidil haram, thot këteni fityrat e juaja ka qabja. Dhe thot ajetin është në suratul Bekare numër 144. Me këtë ajet dhe thot Allahu dhul gjelale ka urdhnuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që fityrën e tina me këtë dhe thot ka qabja kur është në namaz. Pashtu thamë se Allahu dhul gjelale për ata të cilët nuk kanë mundësi me u këtë ka qabja për shkak situatave apo kushteve të cilat dhe thot i ka, ka thonë fe ejnë ma të wellu fe thëmë vëgjhu Allah, ka do që ju ktheheni, ju dhe thot jeni këthije, ka jeni këthije dhe thot ka ftyra Allahu dhul gjelal. Dërsa qëllimi jon, kur falim në namaz, qka ashtë, ashtë që ftyra jon, dhe thot në këthi ka ftyra Allahu dhul gjelal, dhe për deri sa e kemi dhe thot shikimin në qatë vend kër e bojna dhe thot sejden, Allahu dhe thot e ka shikimin e vetë në neve. Për që atëherë kërna e largojna shikimin, atëherë asë Allahu dhul gjelal neve nuk në këshirë. Për atërës fyrë në thamë se qabja është vetëm si drejtim, ndërsa na fytyrat tona ja kthejna Allahu dhul gjelal kër i bojna atina i badet. Këto pra janë para kushtet apo kushtet të cilat dhe thot duhet me u plëcuë që namazin më konën i kompletum edhe namazin më konën taman. E masit hina namaz, atëherë do thot i kemi edhe do shorte, apo do shtylla tjera. Do thot i kemi do farze tjera. Farzi i parë shka është? Ashtë me thonën Allahu Ekber. Apo i thonën tekbirul ihram. Do thot me thonën Allahu Ekber, ashtë kushti i parë që për më të planu namazin. Se pa thonë që të fjallë, do thot Allahu Ekber, nuk pranohet, në thot namazin. E dyta që ashtë? E dyta ashtë me nejtë në kiam. Në thot, edhe kiami ashtë argumentuar me shumë fjalë në Kur'an, po ndërta, Allahu dhul gjelal të dëbëkumu lillahi kanitin, ngrihuni për para Allahu dhul gjelal të devat shumë. Mas kiamit, qka ashtë? Ashtë ledzimi i Kur'anit. Sa Allahu dhul gjelal në Kur'an e ka përmenë e ka thonë, fakra u ma të jesëra minel Kur'an, ledzoni dhe thot qka dini, dhe thot prej Kur'anit. Ashtu që Kur'an me ledzu në namazet tona, ashtu dhe thot prej shkahit, prej shtyllave të namazet. Mas kiamit, qka vjen? Rukuja. Dhe thot qkojna në ruku. Dhe thot vetëm se me nejt dhe thot në ruku, e kemi dhe thot farz, përsa Allahu dhul gjelal thot, irka u wasjudu, dhe thot bani ruku edhe bani sejde. E pesta qka ashtë? E pesta dhe thot ashtë sejdja, duke më bështet në ajetin të cilë përmena warka u wasjudu, bani ruku edhe bani sejde kujna Allahu dhul gjelal. Sejdja e përmendëm hadithin se bëhet me qka? Me 7 gjymtyr, balli me gjithë hunën, 2 durë, 2 kompë edhe gishtat apo qoshet e kanëve, edhe kushti apo shtylla e gjasht mrena namaz apo farzi i gjasht ka është, është ulja e fundit apo të shehudi i fundit, që ashtu që shka ardhë me hadithet e pejgamberit
sallallahu alaihi wasallam. Çto pra janë para kushtet apo shartet për namaz, edhe janë ruknet apo shtyllat e namazit. E se çka do të thonë fjala Allahu Akbar, e çysh është kirajeti, e çysh është kiyami, inshallah bidhillah do të mundohemi që me bën derse inshallah mas Ramazanit, edhe me i kuptue ma gjansisht këto mesele të cilat Allahu Dhul-Gjelal ne i ka spjegue dhe thot në Kur'an, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka praktikue në jetën e tina dhe i kina mësu pi sunetit tina dhe shumë gjona tjera të cilat ne i kam përcjellën shokt e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. E lusë Allahu Dhul-Gjelal që tashka i kina fol të rektër dhe tashmë paskon për hirtë Allahu Dhul-Gjelal që me pas dobi pi kësajna shka e folëm që ati ku e kemi qëllu të adini që është prej Allahut, edhe prej sunetit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe prej ijtihadit të dietarëve të mezhebit hanefi, ndërsa çati ku e kena gabue, dhe thot është prej meje edhe prej shejtanit, edhe prej lëshimeve të dietarëve të mezhebit hanefi. Lus Allahu Dhul-Gjelal që më pas bëjë nasib xhenetin për ijtihadin të cilën e kanë bërë, ndërsa Allahu Dhul-Gjelal më i fal gabimet mua dhe atinëve nëse kanë të thot gabime. O vëllezër, këto ishin do thot disa gjona të cilat jemi mundu me i shpjeguar gjatë muajit Ramazanit, inshallah Allahu Dhul-Gjelal i ka bën kabul, po inshallah do të mundohemi që edhe mas Ramazanit, do të thotë gjona dani ditë përshtatshme, që me i shpjeguar këto rregulla, të cilat rregulla dikush i duken që janë të lehta, po shumë janë pijonave të cilat nuk i njohta në detalje, a duhet me i përdorën edhe me i praktikue çdo ditë. Se namazi është një kusht, një shtyllë që lipet për muslimanit me u përdorë, do thotë gjatë tanë jetës tina, edhe çdo ditë çka gjallë do thotë duhet me u fal, e duhet me i ditë do thotë në detalje këtë gjona. Edhe pse puna e fikut pak është e rëndë, edhe është pak lëmb bazë çka duhet pak më tepër me pasën vëmendje edhe koncentrim, por inshallah Allahu Dhul-Gjelal na i hollon menën edhe na bën pjatën çka i kuptojna hukmet të cilat Allahu Dhul-Gjelal na i ka zbritur në Kur'an. Edhe njëherë pra Zoti është përblefti, inshallah Allahu Dhul-Gjelal i ka pranuar ibadetet tona edhe agjërimet tona. Të gjithëve pra i thojna assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.